Përshëndetje shikues të nderuar. Ja sot gjendemi në Dardani Shkamenic në hotel restoran Liona, i cili është restoran dhe hotel i ri ku na sot do të përgatitim diçka me kuzhinierin ton Ilirin, një krap, krapi i cili gjendet në bazinet e hotel Liona, ku dhe javën tjetër do të vim prapë, do të përgatisim diçka tjetër, një befasi, të cilën do të na tregoj kuzhinieri jon Iliri. Kurse këtë javë kemi vendos që bashkë me Ilirin ta përgatitim një krap dhe bashkë me Ilirin do të shkojmë te bazeni dhe të nxjerrim krapin dhe të përgatitim. Ilir, faleminderit për mikpritje. Faleminderit për ju. Unë e ti mujmë ka dalë me shku edhe te bazenat, ju keni edhe bazenat këtu, edhe ta nxjerrim një krap dhe të vim ta përgatitim. A shkojmë? Hajde. Ja, pasi që i nxirrim peshqit nga bazeni numër 2, se Leona restorani ka 10 bazena, edhe i nxirrim afërsisht, sa gramosh kemi nxirrë Ilir? 2 kg. Tash, bashkë me Ilirin e bëjmë pastrimin e tyne, na kemi thonë që i dojmë e bëjmë një krap, këta thanë jo mi bu 4, për arsye kamermonave dhe neve. Tash, shkojmë me pastrimin e peshkut. Ilir, apo na kallëzon procedurën e peshkut qysh pastrohet? Po. Okej. Okay. Në krapin. Po. Pasi ka... Dhonë shpirt. Ka dhonë shpirt. Ka që hapin bërë. Po. E ka marrë vëmet. Kropi, çfar peshët kropi servon ju këtu? Po, 400 gram. Porcioni? Po, një porcioni. Me lyp dikush më të madh ka dhe më të madh, po. Sikur këta për shemb. Dhe më thonë, organet e hapet peshku, heken organet. Pastrohet. Edhe, është i gatshëm për në skar, po? Ky, si pare s'pas ka? Jo. Para, që gjithoj në të ne? Po, do të kanë, Po, do kanë, do s'kanë. Qëta që ke morë, na s'kanë. Po, ta me ka. Ha. Ju bin vetë. Ju bin vetë. Mirë. Pra, pasi që kropit pastruhet, pasi qilët në bakë dhe heke në organet e mbajnë shme pastruhet, mirë mrena dhe, është i gatshëm, po thuaj se që qitët në skarë. Po. Okej. Mirë. Kjo është i gatshëm, a? Që kjo krap që ke para 10 minutave i gjallë, tash është i pastrum, por e s'ka, edhe dhe më thonë është i gatshëm për s'kar. Okej, një. Një u kry, i bojmë edhe tre tjerë. Njëtën procedurë. Ja, pasi që peshqit u pastruan, dhe janë gatshëm për në skarë, që qështu, tash Iliri, kuzhinieri, do të vendosë se qysh do të përgatit peshkun, ja bojmë të vija Iliri s'pari, po, a? Okej, okay, vija që ja bojmë peshkut, është për mu pjek ma mirë, se peshku është i madhë,
edhe është banan. Që? Hala po lëviz. Që do me thonë? Peshku pa organe, lëviz ende. Këta peshit e juj, kë kanë shumë gjallë. Shumë interesant. Okej, okay, pari u bo. Që i lirë une, desa ta rregullosh ti skarën, une po ta përgatiti që ta qështu. Që, edhe këtë tjetëri. Peshku nuk marrë men shumë, 5 sekunda, po shpirti për delë shumë zërë. Që, urtë. Shumë interesant. Që. Shumë interesant. Shikur të ndërruar edhe i herë, për të regoj që kjo nuk ka organe mrena. Po, zoti ka desht, kjo me livrit. Që, i lirë, vazhdo ty, dhe sa unë t'i pastroj i pak duhurt. Edhe, na kalëzëm procedurën, se qysh, dënë, qesim këtu, punojmë qëtu, edhe na të regon ti qka i bën tash peshkut në restorani juj. Qa po të nevojitet? Po? Aha. Sosin, po? Sosi është hudër, vajulliri, vajulliri, celer. Okej. Vajulliri, celer, magdanoz, hudër. Edhe që ky po lyp edhe ky mu lyp. Okej. Ky edhe rrotullën tjetër on, mikryposa dhe mikrypos, krypen, që ta bio në krypen. Qështu, ti mirën me këta dy tjerë, të një po t'i kryposi që ta mrena. Që kjo, skala du t'më kone nëzit, po? Mirë, era shumë e mirë aroma. Qëtë mi majon e ka pak qështu. Të ju, mas shumë të në restoranë ju shumë peshku, a? Po, mas shumë të peshku. Krapi. I moni edhe lojët e deti tjerat? Po. Po, a? Po, ka levrek edhe kërët deti. Po. Koci, për ndryshë i thojnë edhe orat. Pra ta se nuk e kuptojnë. Okej. Okay. Tash i hedhin në skarë, mirë. Ok, me qka shëshëron këto? Onësh, shëshërimin, përime. Patate, mirë shumë. Limon. Po, mirë shumë. Sa zgjatë përgatitja këtina, afërsisht? 15 minuta në zekë. 15 minuta në zekë. Qa mëse që të do? A ma vishë një minut, pej kurreshtjes, ta këshyrim gamajën saj ka. 700 gram i pastrum. Qaj pari 700. Mirë. Ta shmujmë na gradualisht me garniturën mja përgatit, dheri sa të bëhet peshku. Edhe era e mirë, peshku i mirë, që kjo që tu është i jemi. Mirë, marim edhe perimet, tiganin edhe i përgojmë
Do me thonë, perimet i lirë gjithmonë freskëta. Po, gjithmonë. Mirë. Shumë mirë. Okej. Mirë. Zero, hish, pësish. Okej. E qesim që tu. Patatet. Një thik, i lira. Apo në jep edhe ato perime tjera? Po. Patatet jenë pastrume. Klame. Edhe i hedhim paja hek, paj qiru. Në tigan. Qështu. Qështu. Edhe marim, edhe një qësi brase, masi që kem të mjaftushëm. Ta qështu. Qëto dhemi pre rumullaka, dhemi pre zgati. Ja. Qështu. Okej, për të një mojën e pak, disë ta mërë shtë tiganin. Mi qitë të tiganin. Kjo, në restoran Liona, servohet kështu. Me këto lloje perimeve. Mirë. Okej. Kropi ka nisë me marë pak në gjyrë. Pak matë. E marëm edhe një vaj ulliri. Kjo vaj ulliri, apo? Mun për 710 vaj ulliri. Këto, a e servoni në novale, apo në pjata kështu? Peshkun. Novale, okej. A dhe një ovalet 4, a dhe në 2 ovalet. Qysh e praktikoni ju kështu? Për të filmin vetë. Okej. Do më thonë një une, një ti, një mirë. 4. Okej, shumë mirë. Edhe... Tu i hedhin qëtu. Ti ovalet i bën gati, unë të një mëj qëtu. Qështu. Perimet e freskta. Peshku direkt nga bazeni në Skar, në restoran Liona në Dardan ish Kamenic. Okej, shumë mirë. Kështu, deri sa i liri ovalet i medh, na punojmë me... Opa, shumë mirë. Kështu... Qështu, që të përnojit? Apo të velqen mini? Hajde, a... A përservojmë tash, që tu o nalë që kjo, edhe kamarjet mi të regu që cili është jemi. Më si habit. Ky... A tja qesi më dhe pak hudrë që tu, sës hudrë. Qështu. Edhe në këtë onën tjetër pak. Edhe ky është i gatshëm për mu servu. Qështu, qështu kjo ku... Në të bëjnë të madhe. Shumë i mirë. Okej, që të e nalim, u kry, edhe që kjo u kry. Une i lirit pjaqes në vale, dhe sa i liri t'i përgadit. Qështu?
Jo. Jo, i e thëm koordinimi mirë. Unë me Indiri që të akthejmë që shtu. Edhe që jesi ma që shtu. Edhe i funit. Ola. Që ky është kamermoni po ma bon i jemi. Mja bon i shej. Që që të bjesht pja qesim që shtu. Për me ditë që është i kamermonit. Okej. Okay. Qëto veqesita që shtu të edhe perimet, edhe pëthuaj se i gatshëm për servim qështu. Ilir, zakonisht qështu i servon, ja? Po. Është e mirë se ku të shkojmë gjatë gjirimeve në se cilin restoran, është mirë ta prezentojnë vetën se si e bojnë për ditë shmeri, jo për shkak të kamera apo televizionit, po për ditë shmeri qysh bëhet edhe për shkak të klientëve më së tëtë që bëjmë malë mu që shohon televizion. Mirë. Shumë mirë. Shikuesi i nderuar. Kjo ishte për sot në restoran Leona në Kamenic apo Dardan, ku ne prap javën tjetër do të vim dhe do të përgatisim diçka tjetër me siguri se jo pesh. Sa i përket sodit, kjo është e tëra, na e falenderojmë Ilirin deri në javën e ardhshme, kurse i pshojmë ziles aty edhe thirrim kamaririn. Edhe kamariri vjen i merr këto, na servon edhe na shkojmë sallë më ngjër drejt që bëhura 12. Diç në emisionin. Miropafshim.